Dhuroni gjak që të shpëtoni një jetë. Gjaku është e brishta pemë e kuqe flakë, që mbartim brenda vetes sonë. Ngado që të kthehet njeriu, do të gjejë dikë që ka nevojë për të. Aq sa do të jesh i dobishëm, aq do të jesh dhe i lumtur. Askush nuk mund të bëjë gjithçka, por gjithkush mund të bëjë diçka. Gjej një nevojë a ndonjë hall diku dhe lehtësoje atë. Kur jep nga të mirat e tua materiale, ke dhënë shumë pak. Dhurim i vërtetë është kur jep nga vetja jote. Dhe pse nuk mund të kesh kursyer shumë lekë përgjatë jetës tënde, nëse u ke kursyer të tjerëve lëndimet e zemrës, dije se je vërtet shumë i pasur. Nuk mund të kesh kaluar një ditë të përsosur nëse nuk do të kesh bërë diçka për dikë, i cili nuk do të ketë asnjëherë mundësi ta kthejë nderin pas. Na ndiqni në rrjetet sociale Twitter, Facebook, dhe YouTube. Radio Televizioni Islam, një alternativë e re e komunikimit bashkëkohor. Bëhuni pjesë e platformës së Radio Televizionit Islam me qendër në Zvicër.